Kreu i Lëvizjes Shqipëria bëhet, Adriatik Lapaj, ka shpalosur së fundmi programin e partisë së tij dhe premtimet kundrejt qytetarëve të Republikës së Shqipërisë, duke dalë me pika specifike dhe argumentimi tyre. Ja ta dëgjoj. Çdo çifti të ri që martohet, prerë të parë, ata që i lënë e marrin të dytën, se e para e kemi ne. Prerë të parë, shteti shqiptar do t'u garantoj blerjen e një apartamenti dhe në 80 metra katror me kredi ku garant del shteti me interes fix 1% simbolik që do të thot një vajzë dhe një djalë që martohen do të shkojnë në bank pa pas nevoj për garanci, as për prona, mjafton t'je në punë, do marrin kredin, do blejnë shpinë, do vazhdojnë jetën dhe do detyrohen të kthejnë vetëm legët që kanë marrë nga banka plus 1% interes i cili është simbolik. Diferencën e interesit do ta paguaj buxheti i shtetit të Republikës së Shqipërisë, se të është e vetë një mënyrë që ta bëjmë rinin të ketë shpit, këtë atë. Jo lek më për fasata, jo lek më për konferenca, jo lek më për avion privat të kryeministrave, jo lek më për palma e pisha që mbiuhen miliona euro në hyrje Tiranës, por që shkullen çdo 3 vjet. Lek për pensionistët, lek për fëmijët tuaj, për çiftet e reja që ky vend të fjuoj, të rilutsoj dhe të kumëzhoj sërish nga zërat e fëmijëve. Çfarë do bëjmë tjetër për çiftet e reja? Po u jap një statistikë të dhimbshme. Si pasojë e ushqimit të keq në këto 30 vite, ka rënë linçmëria, lajmi keq. 1 në 3 çifte ka probleme me linçmërinë. 1 në 3 çifte, edhe pse nuk e thon nga sikleti dhe turpi, kanë probleme për të shtuar. Shkojnë aty dhe paguajnë miliona lek. Do t'i japim fund kësaj. Do të krijojmë në Spitalin Universitar Nën Tereza qendrën kombëtare të fertilitetit, ku të gjitha çiftet e reja që kanë probleme me shtimin, shteti shqiptar do të garantoj që të paktën, edhe kur kanë 1% shans, ta provojnë të bëjnë fëmijë, pa u dashur të paguajnë 10 milion lekë në spitale private. Flasin këtu për fëmijën e tretë, të katërt, ndërkohë që ka familje që nuk bëhen dot me fëmijë. Dhe këtë do ta korrigjojmë. Po çfarë do të bëjmë tjetër për familjet tona? Për familjet tona do t'i çojmë paratë të fëmijët tan. Si? Çdo shqiptar i ri që lind, nga çasti që lind në maternitet, do të marrë një numër fiskal, i cili në Amerikë quhet Social Security Number. Dhe të jetë do të asjojmë si koncept këtu. Ky individ, Adriatik Lapaj, është baras me këtë numrin. Mbi bazën e këti numri, do të emetohet një kartë e posaçme për këtë fëmi, si kartat e bankës. Dhe kjo kartë, nga dita e parë që ai lind, deri sa ai të bëjë 18 vjeç, nga shteti shqiptar, do t'i rimbursohen çdo muaj 30 euro çdo fëmije për të rritur, që do të thot. Që do të thot, këto lek nuk i japim që dikush të vejt haj, meze dhe piraki. Jo, në kartë do t'jete listuar kategoria ushqimeve që mund të plien. Qumësht, vez, oriz, fruta, perime, mish, pesh, ilaçe, rroba, nuk e di, do jenë ekspertët që të caktojnë. Dhe me atë kartë, pra me ato lek, mund të plien vetëm këto gjëra. Nuk mund shkohet e të plijet Johnny Blue, aso një kampari. Jo, vetëm gjërat me cilat blejnë për rritjen e fëmijës. Nga ana tjetër, këto lek do të jenë të detyrueshme për të harxhuar çdo muaj. Çdo me thënë, në datën 31 të çdo muaj, nëse nuk i ke harxhuar, karta zerohet dhe në datën 1 rimbushet prapë me 30 euro. Sepse qëllimi nuk është që të japim lek që të mbahen më njanë. Qëllimi është që të japim lek që të rriten mirë fëmijët e këtij vendi, që familjet e reja fut kreditimin e shtëpisë, fut ndihmën për fëmijët, fut skemat e tjera, ta shohin Shqipërinë si një alternativë reale për të jetuar. Ktu nuk po flas për bujqit, sepse nuk jemi në një zonë kryesisht bujqësore, po po ndalem pak të peshkimi. Çfarë do të bëjmë për peshkimin? Do të sjellim një skem e cila do t'i zeroj të gjitha skemat e mpashme korruptive
Kë e kanë quar parane, tini ju. E tini ju që një njeri në kratë e Tiranës sot ka një 200 lani e ndërkohë peshkatar dhe gjithë Shqipërisë i vërtau. Edhe tele nga për humoraj. Do të ashpëjmë si skem. Skema që do të sjejmë në fuqi është pages për kilogram. Je peshkatar. Ke dal në tet. Ke kapur 10 kilogram sardele. Po, 10 kilogram. Her 1.000 lek që duhet harta e referenca, lista, do të marrësh 10.000 lek. 100 kilogram, her 1.000 lek, 100.000 lek. 1.000 kilogram, her 1.000 lek, 1 milion lek. Dhe kjo për të gjitha kategorit e peshku. E njëta skem do të funksionoj dhe në plektori. Prodhove në 100 kilet jatë, do të paguesh, rimbursohesh për 100 kilet jatë. Në kujtësi, prodhove në 100 kilogram portokale, do të rimbursohesh me referencë për 100 kilogram portokale. Për mes kësaj skeme, duam që paratë që hidhen në pujtësi dhe nga bashkimi Europian dhe nuk janë pak, vinë rreth 100 milion euro në vit, të mos shkojnë në pesë duar, të vinë të familje tuaja, të vatra tuaja, të peshkaretëja tuaja, të ferma tuaja, të stava tuaja, të ndryshojmë në fund këj vëndë.